Arqipeshku i Shkodrës Angelo Massafra u nderua nga Unioni Kombëtar i Shtëpërndjekurve Politik me një certifikat nderi me motivacionin mirënjohje e martirëve të lirisë për kontributin në mbrojtje të kujtesës kombëtare për të mos harruar të kaluarën komuniste. Ky vlerësim i rëndësishëm ju dha nga presidenti i Shtëpërndjekurve Besim Drexhoni. Unioni Mbar Kombëtar i Integrimit Burgosë në Shtëpërndjekur Politik Shqipërisë nderon me certifikatën e lartë të nderit mirënjohje martirëve të lirisë që jepet shkëlqësisë së tij Monsinjor Angelo Massafra, arqipishkep i diocezës Shkodër-Pul, për kontributet shua në mbrojtje të kujtesës kombëtare të kombit shqiptar dhe nderim të martirëve lirisë që dhanë jetën për liri, fe dhe adhe. Vetë arqipeshku i Shkodrës mes emocionesh u shpreh se gjithë puna e tij ndaj torturave e vuajtjeve të popullit shqiptar nga komunizmi përbëhet nga tre pika kryesore: drejtësia, e vërteta dhe shenjtëria. Kjo pasi dhe sot rrezikojmë nga diktaturat e reja. Ndikimi im në këtë fushë kaq delikate buron nga di faktore që i konsideroj jashtë zakonisht të rëndësishme: vlera e drejtësisë dhe e vlera e shenjtërisë. Dhe prandaj besoj se kjo certifikat të nderi duhet të kushtohet më shumë atyre që dhanë jetën për liri, fe e atë dhe. Sa më takon mua, ajo që kam mundur të bëj këto vitet që jam në Shqipëri e në shëntisi arqibeshku i Shkodër-Pul, ka qenë një akt të drejtësie ndaj tyre, por edhe shenjtërie, në kuptimin që shembulli tyre nuk duhet të harrohet, por përkundrazi duhet të mbahet në mend që të mos i bëjmë më të njëjta gabime. Bashkëpunëtor të klerit apo dhe ish drejtues vendor rrëfejnë ditët e para të njohjes para 27 viteve me Angelo Massafrën si dhe vlerësojnë kontributin e tij. Kujtoj gjithmonë me respekt momentin kur ju morët detyrën e kryepeshkut në vitin e vështirë 1998. Një vit i mbushur me ngjarje dhe me një situatë të pazakontë qytetin tonë. Që në të momente unë një dëshirë dhe juaj e mirë për bashkëpunim, qasja pozitive nga njerëzve, dëshira për të qetësuar gjendën e krijuar. Monsinjor Massafra në kujtimet e mia të hershme është si sot: një arbëresh misionar i paqes, i dëmshurisë, dashamirësisë, urtësisë, produkues i vlerave më të larta njerëzore, e mbi të gjitha një njeri me zemrën të madhe, brenda së cilës ka shumë përkushtim, dashuri e ndjenjë solidariteti. Monsinjor Massafra në kam njohur për ndoshta një javë pas e ardhi në Shqipëri. Ura re në profilin e tij klerik, në klerik të kushtuar, të përkushtuar, që punoi në rrethin e legjës, në gjithë mallësitë e legjës, por duke i dhënë hapë të gjithë bashkësisë katolike në për gjithë Shqipërinë. Dikun prej viteve 1998 e deri në sot, mund të them me krenari se kam kenë një ndër bashkëpunëtorët e tij, sa i takon lamis që jam laurue dhe për më tepër në fushën e hulumtimeve për me zbulue me nxitjen e tij më mirë rrajtë e hershme dhe bashkose të kristianizmit e të frymëzimit kristian. Certifikata e nderit ju dha nga Unioni i Shtëpërndjekurve Arqipeshkëve të Shkodrës Angelo Massafra në prag të zëvendësimit të tij nga bashkëndim si Giovanni Peragine, që do jetë arqipeshk i ri i Shkodrës pasi Massafra të përfundojë misionin në fund të këtij viti pas 27 vitesh shërbim.